Mirse wenn ihr tag affirmimet për dashurin da i vetë jetës. Këto afirmime janë me shumë të bazuara për një dashuri të mbrëmshme e të shëndetshme, se sa për një dashuri egoiste. Pra, këto afirmime nuk janë të bazuara në ego, për kundrazi, bëhet fjallë thjesht për respektin da i vetë jetës, duke e jere kujtuar vetë jetës që ju kini vlerë dhe se ju duhet të besoni në vetë jetën tuaj. Qatë femeris ton, ne kemi ndëgjuar e në disa raste ndoshta dhe në ashtën, ka prindri ton, ka mësusi ton, meqt, apo dhe rethi jun, që ne nuk kemi mjaftueshëm të mirë dhe se nuk do t'ja dalim. Në fillim, kur ju filloni të i përsëritni këto afirmime, ju ndoshta nuk do e besoni në atë që e thani, e që është në regull, sepse këtu do t'filloj edhe ndryshimi. Me kalimin e kohës, këto afirmime do e marrin kuptimin e tyre. Ti vetëm vazhdo të i thuash këtu me zë të lartë dhe me kalimin e kohës, po duke që i ke pranuar afirmimet negative nga të tjerët, ti do të fillosh të i pranosh pashtu edhe afirmimet pozitive nga ona jote. E tëra që duhet të bësh pra është që të ndëgjosh së pari, unë do e thamë se cilin afirmim nga dy herë. Pra herën e parë mund të me ndëgjosh, kurse herën e dytë, ti mund t'a përsëritesh së bashku me mua, po deshet me zë të lartë apo dhe në vetë vete. Unë po ashtu do e lë edhe një hapësirë të zbrazët, ku ju mund t'a përsërit një edhe një herë. Pra, beso në vetë vete, beso që ke shumë për të ofruar dhe se ti mund t'ja dalësh. Vendose çdo hap me dashuri. Atëherë fillojmë. Unë jam i bukur në të gjitha mënyrat. Unë jam i bukur në të gjitha mënyrat. Unë e respektoj vetë vetën. Unë e respektoj vetë vetën. Unë kam besim në të gjitha aspektet e mia. Unë kam besim në të gjitha aspektet e mia. Bukuria ime është natyrale. Bukuria ime është natyrale. Unë ndihem rehat se dhe kam besim në vetë vete. Unë ndihem rehat se dhe kam besim në vetë vete. Unë po e largoj energjinë negative. Unë po e largoj energjinë negative. Unë po e mbushim mendjen time me mendime pozitive. Unë po e mbushim mendjen time me mendime pozitive. Unë jam duke të rrjeshur çdo gjë të bukur në jetën time. Unë jam duke të rrjeshur çdo gjë të bukur në jetën time. Unë jam i shëndosh dhe i lumtur. Unë jam i shëndosh dhe i lumtur. Unë e dua veten po ashtu si jam. Unë e dua veten po ashtu si jam. Unë ndihem rehat në lëkurën time. Unë ndihem rehat në lëkurën time. Unë jam shumë largë negativitetit. Unë jam shumë largë negativitetit. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua me pëlqen çdo pjesë e trupit tim. Mua me pëlqen çdo pjesë e trupit tim. Unë mund të shoh bukurinë e vërtetë që e kam. Unë mund të shoh bukurinë e vërtetë që e kam. Unë po e shoh bukurinë që e kam brenda si dhe jashtë. Unë po e shoh bukurinë që e kam brenda si dhe jashtë.
und kommen die mit positiven Verweten ein paar Stellen porträtiert. Und kommen die mit positiven Verweten ein paar Stellen porträtiert. Und ich will es euch wissen, die mir studiert. Und ich will es euch wissen, die mir studiert. Und kam nie Mandje, nie Trop, sie nie Spiert, ter Hedges. Und kam nie Mandje, nie Trop, sie nie Spiert, ter Hedges. Mua po me pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua po me pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua me pëlqen personin që është në pasqyrë. Mua me pëlqen personin që është në pasqyrë. Të ndije mirë për vetën time është pjesë natyrës ime. Të ndije mirë për vetën time është pjesë natyrës ime. Unë besoj në vetën time 100%. Unë besoj në vetën time 100%. Të tjerët mund të shohin po ashtu bukurinë time, se si shkëlqej. Të tjerët mund të shohin po ashtu bukurinë time, se si shkëlqej. Unë e meritoj që ta shoh veten si të bukur. Unë e meritoj që ta shoh veten si të bukur. Unë e posedoj fuqinë që të mposhti çdo aspekt negativ që më paraqitet në jetë. Unë e posedoj fuqinë që të mposhti çdo aspekt negativ që më paraqitet në jetë. Unë i përballem çdo gjëje me dashuri. Unë i përballem çdo gjëje me dashuri. Unë jam i fuqishëm që të mposhti çdo sfidë në jetë. Unë jam i fuqishëm që të mposhti çdo sfidë në jetë. Unë kam besim në personin që jam duke u bërë. Unë kam besim në personin që jam duke u bërë. Unë kam gjithë forcën dhe vullnetin që më nevojitet në jetë. Unë kam gjithë forcën dhe vullnetin që më nevojitet në jetë. Çdo ditë, unë fokusohem në energjinë time të mbrëmshme. Çdo ditë, unë fokusohem në energjinë time të mbrëmshme. Unë mbroj veten ndaj çdo gjëje që vjen ndaj meje. Unë mbroj veten ndaj çdo gjëje që vjen ndaj meje. Jeta me paraqet rrethana si dhe ngjarje të gëzueshme në jetë. Jeta me paraqet rrethana si dhe ngjarje të gëzueshme në jetë. Energjia ime e mbrëmshme bëhet çdo ditë më e fortë. Energjia ime e mbrëmshme bëhet çdo ditë më e fortë. Unë dua veten se dhe meritoj çdo gjë të mirë në jetën time. Unë dua veten se dhe meritoj çdo gjë të mirë në jetën time. Unë jam i lindur nga natyra që të jemi fort. Unë jam i lindur nga natyra që të jemi fort. Thesaret e mia të mbrëmshme shkëlqejnë. Thesaret e mia të mbrëmshme shkëlqejnë.
Unë jam i bukur ka çdo aspekt. Unë jam i bukur ka çdo aspekt. Unë respektoj veten po kjo që jam. Unë respektoj veten po kjo që jam. Unë kam besim se të ndjehemi sigurt me çdo pjesë të jetës time. Unë kam besim se të ndjehemi sigurt me çdo pjesë të jetës time. Bukuria ime është natyrale. Bukuria ime është natyrale. Unë ndjehem rehat me veten time. Unë ndjehem rehat me veten time. Unë kam besim tek vetja ime. Unë kam besim tek vetja ime. Unë po e largoj çdo energji negative nga vetja ime. Unë po e largoj çdo energji negative nga vetja ime. Unë po e mbushi mendjen time vetëm e vetëm me mendime pozitive. Unë po e mbushi mendjen time vetëm e vetëm me mendime pozitive. Unë jam duke të rrjecur vetëm gjërat e bukura dhe pozitive në jetën time. Unë jam duke të rrjecur vetëm gjërat e bukura dhe pozitive në jetën time. Unë jam i shëndosh dhe i lumtur. Unë jam i shëndosh dhe i lumtur. Unë e dua veten po kështu si jam. Unë e dua veten po kështu si jam. Unë ndjehem rehat në lëkurën time. Unë ndjehem rehat në lëkurën time. Unë jam shumë larg negativitetit. Unë jam shumë larg negativitetit. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua me pëlqen çdo pjesë e trupit tim. Mua me pëlqen çdo pjesë e trupit tim. Unë mund të shoh bukurinë e vërtetë që e kam. Unë mund të shoh bukurinë e vërtetë që e kam. Unë po e shoh bukurinë që e kam brenda si dhe jashtë. Unë po e shoh bukurinë që e kam brenda si dhe jashtë. Unë kam mendime pozitive për veten e po ashtu edhe për të tjerët. Unë kam mendime pozitive për veten e po ashtu edhe për të tjerët. Unë e vlerësoj veten time çdo ditë. Unë e vlerësoj veten time çdo ditë. Unë kam një mendje, një trup, si dhe një shpirt. Tërheqës. Unë kam një mendje, një trup, si dhe një shpirt tërheqës. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua më pëlqen personin që është në pasqyrë. Mua me pëlqen personin që është në pasqyrë. Të ndije mirë për veten time është pjesë e natyrës sime. Të ndije mirë për veten time është pjesë e natyrës sime. Unë besoj në veten time 100%.
unë besoj në vetën time 100%. Të tjerët mund të shohin po ashtu bukurinë time, se si shkëlqej. Të tjerët mund të shohin po ashtu bukurinë time, se si shkëlqej. Unë e meritoj që ta shoh veten si të bukur. Unë e meritoj që ta shoh veten si të bukur. Unë e posedoj fuqinë që të mposhti çdo aspekt negativ që më paraqitet në jetë. Unë e posedoj fuqinë që të mposhti çdo aspekt negativ që më paraqitet në jetë. Unë i përballem çdo gjëje me dashuri. Unë i përballem çdo gjëje me dashuri. Unë jam i fuqishëm që të mposhti çdo sfidë në jetë. Unë jam i fuqishëm që të mposhti çdo sfidë në jetë. Unë kam besim në personin që jam duke u bërë. Unë kam besim në personin që jam duke u bërë. Unë kam gjithë forcën dhe vullnetin që më nevojitet në jetë. Unë kam gjithë forcën dhe vullnetin që më nevojitet në jetë. Çdo ditë, unë fokusohem në energjinë time të mbrojtshme. Çdo ditë, unë fokusohem në energjinë time të mbrojtshme. Unë mbroj veten ndaj çdo gjëje që vjen ndaj meje. Unë mbroj veten ndaj çdo gjëje që vjen ndaj meje. Jeta me paraqet rrethana si dhe ngjarje të gëzueshme në jetë. Jeta me paraqet rrethana si dhe ngjarje të gëzueshme në jetë. Energjia ime e mbrojtshme bëhet çdo ditë më e fortë. Energjia ime e mbrojtshme bëhet çdo ditë më e fortë. Unë e dua veten si dhe e meritoj çdo gjë të mirë në jetën time. Unë e dua veten si dhe e meritoj çdo gjë të mirë në jetën time. Unë jam i lindur nga natyra që të jemi fort. Unë jam i lindur nga natyra që të jemi fort. Thesaret e mia të mbrojtshme shkëlqejnë. Thesaret e mia të mbrojtshme shkëlqejnë. Unë jam i bukur nga çdo aspekt. Unë jam i bukur nga çdo aspekt. Unë e respektoj veten po kjo që jam. Unë e respektoj veten po kjo që jam. Unë kam besim se dhe ndjehemi sigurt me çdo pjesë të jetës time. Unë kam besim se dhe ndjehemi sigurt me çdo pjesë të jetës time. Bukuria ime është natyrale. Bukuria ime është natyrale. Unë ndihem rehat me veten time. Unë ndihem rehat me veten time. Unë kam besim tek vetja ime. Unë kam besim tek vetja ime. Unë po e largoj çdo energji negative nga vetja ime. Unë po e largoj çdo energji negative nga vetja ime. Unë po e mbushim mendjen time vetëm e vetëm
me mendime pozitive. Unë po e mbushim mendjen time vetëm e vetëm me mendime pozitive. Unë jam duke të rrjequr vetëm gjërat e bukura dhe pozitive në jetën time. Unë jam duke të rrjequr vetëm gjërat e bukura dhe pozitive në jetën time. Unë jam i shëndosh dhe i lumtur. Unë jam i shëndosh dhe i lumtur. Unë e dua veten po kështu si jam. Unë e dua veten po kështu si jam. Unë ndjehem rehat në lëkurën time. Unë ndjehem rehat në lëkurën time. Unë jam shumë larg negativitetit. Unë jam shumë larg negativitetit. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua më pëlqen çdo pjesë e trupit tim. Mua më pëlqen çdo pjesë e trupit tim. Unë mund të shoh bukurinë e vërtetë që e kam. Unë mund të shoh bukurinë e vërtetë që e kam. Unë po e shoh bukurinë që e kam brenda si dhe jashtë. Unë po e shoh bukurinë që e kam brenda si dhe jashtë. Unë kam mendime pozitive për veten e po ashtu edhe për të tjerët. Unë kam mendime pozitive për veten e po ashtu edhe për të tjerët. Unë e vlerësoj veten time çdo ditë. Unë e vlerësoj veten time çdo ditë. Unë kam një mendje, një trup, si dhe një shpirt tërheqës. Unë kam një mendje, një trup, si dhe një shpirt tërheqës. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua po më pëlqen personi që jam duke u bërë. Mua më pëlqen personin që është në pasqyrë. Mua më pëlqen personin që është në pasqyrë. Të ndije mirë për veten time është pjesë e natyrës sime. Të ndije mirë për veten time është pjesë e natyrës sime. Unë besoj në veten time 100%. Unë besoj në veten time 100%. Të tjerët mund të shohin po ashtu bukurinë time, se si shkëlqej. Të tjerët mund të shohin po ashtu bukurinë time, se si shkëlqej. Unë meritoj që ta shoh veten si të bukur. Unë meritoj që ta shoh veten si të bukur. Unë e posedoj fuqinë që të mposhti çdo aspekt negativ që më paraqitet në jetë. Unë e posedoj fuqinë që të mposhti çdo aspekt negativ që më paraqitet në jetë. Unë i përballem çdo gjëje me dashuri. Unë i përballem çdo gjëje me dashuri. Unë jam i fuqishëm që të mposhti çdo sfidë në jetë. Unë jam i fuqishëm që të mposhti çdo sfidë në jetë.
Unë kam besim në personin që jam duke u bërë. Unë kam besim në personin që jam duke u bërë. Unë kam gjithë forcën dhe vullnetin që më nevojitet në jetë. Unë kam gjithë forcën dhe vullnetin që më nevojitet në jetë. Çdo ditë, unë fokusohem në energjinë time të mbrojtshme. Çdo ditë, unë fokusohem në energjinë time të mbrojtshme. Unë mbroj veten ndaj çdo gjëje që vjen ndaj meje. Unë mbroj veten ndaj çdo gjëje që vjen ndaj meje. Jeta me paraqet rrethana si dhe ngjarje të gëzueshme në jetë. Jeta me paraqet rrethana si dhe ngjarje të gëzueshme në jetë. Energjia ime e mbrojtshme bëhet çdo ditë më e fortë. Energjia ime e mbrojtshme bëhet çdo ditë më e fortë. Unë e dua veten si dhe e meritoj çdo gjë të mirë në jetën time. Unë e dua veten si dhe e meritoj çdo gjë të mirë në jetën time. Unë jam i lindur nga natyra që të jem i fortë. Unë jam i lindur nga natyra që të jem i fortë. Thesaret e mia të mbrojtshme shkëlqejnë. Thesaret e mia të mbrojtshme shkëlqejnë. Unë jam i bukur nga çdo aspekt. Unë jam i bukur nga çdo aspekt. Unë respektoj veten po këtë që jam. Unë respektoj veten po këtë që jam. Unë kam besim si dhe ndjehemi sigurt me çdo pjesë të jetës time. Unë kam besim si dhe ndjehemi sigurt me çdo pjesë të jetës time. Bukuria ime është natyrale. Bukuria ime është natyrale. Unë ndihem rehat me veten time. Unë ndihem rehat me veten time. Unë kam besim tek vetja ime. Unë kam besim tek vetja ime.